Te ke brejnve kapitulli një mbëdhje dhe vargu i parë, flitet në lidhje me besimin dhe në jep një përkuvizim të besimit. Aty thuet se është një prove gjërave që nuk shihen dhe siguria e gjërave që ne shpresojmë. Dhe shpesh, kur ne lutemi, ne nuk e tim nëse përëndia do të bëjt diqka dhe ndoj njëherë në mbadje asë nuk e shohim të ndovë. Por besimi është prova e gjërave që nuk shihen është siguria për gjërat që ne shpresojmë. Kështu besimi është të kesh siguri në zemrën tënde për gjërat për të cilat ti shpreson. Ju mund të mos i shihni kurrë të realizuara, por Perëndia do ta bëjë dhe ju jeni të sigurt se Perëndia do ta bëjë. Më lejoni t'ju tregoj një histori të mrekullueshme për diçka që më ndodhi mua, e cila mendoj se ilustron më mirë se çfarë është besimi. Shumë shumë vite më parë, unë shkova në një qytet siberian. Ai qytet kishte qenë pjesë e ish-bashkimit sovjetik. Shumica e qytetit ishte i ndërtuar nga puna sklavëruese në, në regjimin e Stalinit dhe njerëzit ishin dërguar atje. Shumë prej atyre që ishin të burgosur, ishin njerëz që besonin të kjezusi dhe për shkak të besimit të tyre, ata ishin dërguar në burgjet Siberiane. Kështu kjo ishte hera e parë, ata nuk ishin parkur një gjithë të tilë, nuk ishte as një kishë në qytet. Unë shkova atje dhe predikova dhe mira njerës pranuan Krishtin. Ishte një takimi jash zakonë shumë, një nga takimet më të mrekulueshme që kam përjetuar ndo njëherë, ku unë predikova lajmin e mirë të Jezusit dhe shumë njerës u bëm djekës të ti. Por, diçka ndodhi aty edhe ishte shumë interesante. Një gazetare erdi të kunda ajo më tha zoti tipit, uh, shumë njerës besojnë se qyteti yn është në një malkim. A besoni ju se qyteti yn është i malkuar? Edhe un i thash, jo, qyteti juaj nuk ës Qyteti juaj është në një bekim. Ajo tha çfarë do të thuash me qyteti jonë është në një bekim. Un thash disa nga njerëzit që ndërtuan këtë qytet, që ndërtuan pallatet edhe apartamentet që shtruan këta rrugë. Disa nga ata njerëz ishin ndjekës të Jezusit, edhe un jam i bindur se ata u lutën që një ditë njerëzit e këtij qyteti të mund të dëgjonin lajmin e mirë të dashurisë së Perëndisë përmes Jezusit. Dhe pikërisht sot, Perëndia ju përgjigj lutjes së tyre. Dhe dhe sot ato lutje kanë marrë përgjigje. Ata kur nuk e panë përgjigjen, por sot po shohim provën e asaj për të cilën ata u lutën. Ata kishin sigurin e asaj që shpresuan dhe tani ne jemi duke parë provën e saj. O, unë po jo them diçka. Ju mund të mos e shikni provën e diçkaje në kohën tuaj, në brezin tuaj, por ju lutuni, ju lutuni për qytetin tuaj, për kombin tuaj, lutuni për komunitetin tuaj. Perëndia do të bëjë një punë, edhe nëse ju nuk e shikni atë gjatë jetës tuaj. Perëndia do t'i përgjigjet lutjes. Perëndia do të bëjë një punë sepse ai është Perëndia i gjallë dhe i vërtet që u përgjigjet lutjeve. Ju qëndroni në besim, pavarësisht se cilat janë rrethana tuaja në jetë. Ju besojini Perëndis. Ai do t'ju dëgjojë dhe do t'ju përgjigjet. Lutuni në besim.